të shpresosh. Ishim në një ndeshje futbolli, mes lagjes tone dhe lagjes përbri. Rezultati ishte 10-1 për skuadrën kundërshtare. Ishim mësuar me humbjet e një pasnjëshme, pasi lojtarët e skuadrës tonë nuk ja kishin aberin nga futbolli. Më kujtohet shumë mirë se 5 minuta para përfundimit të ndeshjes, atëherë kur diferenca mes dy skuadrave ishte 9 gola, kapiteni i skuadrës tonë ju afrua gjyqtarit dhe e pyeti: "Nëse barazohemi, a shkojmë në penalti?" Nuk kam parë njëri të qesh, ashtu si shpërtheu në të qeshura gjyqtari i ndeshjes. Ai u lëkund sa majtas djathas, pastaj u shëm për tokë duke qeshur. Megjithatë, mua më bëri përshtypje besimi që kishte lojtari i skuadrës time, i cili nga pyetja dukej se nuk i besonte humbjes dhe se priste më shumë nga vetja dhe skuadra. Sot, ai është pedagog në universitet edhe ka korur goxha sukses, dhe pse pati humbur të atin që në moshën 3-vjeçare, edhe pse e ëma as nuk lexonte dhe as nuk shkruante.